kryesore, kryesore që opozita e djeshme dhe e sotme të ketë mundësi, domethënë të kërkojë llogari ndaj pushtetit. Është gjë më interpelacat janë gjëra më normale. Po, absolutisht. Nëse ti i heq, më fal. Nëse ti i heq edhe këtë gjë opozitës. Ore, po çfarë do të jenë ata aty? Për numër? Mos shkënjiç. Njohesh. Tha diçka Klementini pak më parë, nuk mbaj mend ndonjë komision të suksesshëm në Shqipëri. Mbaj mend ndonjë komision të suksesshëm? Incineratorët ka qenë një komision i suksesshëm. Incineratorët prodhuan një, le të themi, një raport i cili po, jam dakord me zotin Mile që nuk ishte i dakordsuar, por ne nuk do të presim raportet të dakordsuara. Kjo është pak po e sigurt. Por incineratorët ka qenë një komision i cili solli produkt. Dhe çuditërisht, kjo është për të nënvizuar, ky raport i nxjerr nga ai komision akoma nuk është marrë seriozisht nga SPAK-u. Dhe kjo është për të vënë kokën në duar në kokë. Realisht, sepse po flasim për një raport i cili nuk yshtet për të bërë paditës apo të paditurin, por jep të dhëna të rëndësishme në lidhje edhe me dëshmit që kanë dhënë palët. Imaginoni, zoti Erion Veljej në dëshmin për para ati komisioni, nën betim, tha që unë nuk jam fas Klodian Zoton, as Mirel Mërtirin, as Gugallen, as kërkën. Në fakt, pak ku më vonë, doli që njitë të gjithë. Avokat. Dhe unë nuk kuptoj, se si është e më, për Arben Ahmetajn, fillon hetimi pasuror, pasi nuk i gjithën do të firma të inceneratorët. Hitën, fillon hetimi pasuror, dhe mbrera 2 muajsh i kontrollojnë gjithë shka, kurse për Lalin e Bashkisë, u bën ja 1 vit e ca apo 2 vite, që vazhdo në akoma hetimi pasuror. Këta kjo është dy standardësia që sot kjo drejtësire, të cilë dashnorët e SPAK-ut, tentojnë me të gjitha mënyrat se si ta mbrojnë. Unë nuk jam kundër SPAK-ut. Unë dua me gjithë shpirt që SPAK-ut ketë produktivitet. Por nuk mund të tallen me ne. Nuk mund të tallen me ato që bën dje me Van Gjush Dakon. Nuk mund të tallen me Ilir Beqajn. Nuk mund të tallen me Plaren Drecën. Sepse do të thotë që ti po tallesh me shqiptarët. Ky institucion po me shqiptarët. Dhe po të më lesh kohë, ta shpjegoj dhe pse. Jo, unë doja të pyesja pak për komisionin konkret të sterilizimit, i cili ditën e nesërme në Mosgaboj i përfundojnë afate. Tani do të ketë produkt apo s'do të ketë produkt? Me ajsa po shikojmë, avokat. Do të shkohet, do të ketë mundësi zoti Beqaj që të deklarohet? Shiko, po të ketë bon sens, ai komision e shtynë dhe afatin. Dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Nëse përfundon nesër. Shtyre afatit, pastaj ha debat. Jo, më jo, prit një se ta shpjegoj. Ata antarë të ati komisionit, majtas apo djathas, në qofë se kanë interes publik, qytetar, që t'i api një produkt, atëhesh duhet ta marrin seriozisht. Dhe kjo shtyre e fatit hetimit këti komisioni, nuk duhet jetë sakrileq, se ndodhin më parë, mund ndodhin dhe në ditën vim, nuk është ne problemi madhë. Rëndësia nuk është, a e shtyma fatin apo jo, a e blokojmë apo se blokojmë. Rëndësia ka, ore ti si deputet, ti si antarit i komisioni. Kënë tje shmëri ti, me ndonë ti që duhet dali një produkt real në lidhje me qëfar ka ndodhur me parate, se përflasin për 500 milion euro, nuk përflasin për kacide. Dhe mos arru një gjëtë mirë, është të mërshme ta mendosh. Ilir Beqaj sot është në burë për 125 mil euro të saspakut. Pra ndaj pra të pyes, a do të nxjerr produkt apo jo? Nëse përfundon nesër, do të ketë produkt apo jo? Do ketë një produkt totalisht të njëanshëm dhe pa vlerë për mendimin tim. E kuptova. Sepse nuk është marrë dëshmia, nuk do është marrë dëshmia reale e atyre të cilët për mendimin tim janë njerëzit, unë nuk po them përgjegjës, por janë njerëzit kyç në realizimin atyre. Dhe këtu e ke fjalën për kryeministin. Ministri i Shëndetësisë. E kuptova. Po pra, duhet të shkoj me patjetër kryeministri aty sepse ai është ai që ka hedhur firmën. Qartë. Mirë, Klementin, për ta mbyllur këtë pjesën e komisionit edhe lidhjen me SPAK, avokati tha, duket se shpeshherë për vendime ka pasur dy standarde. Ju si e shikoni punën e SPAK? Para kësaj duhet thoya njëherë që para punës edhe sikur të shkojë kryeministri tek ai komision, problem do kenë ata të komisionit, po qëse ai shkon me PowerPoint, çfarë do bëjnë pastaj? Dhe të shumë problem. Është interesante kjo, avokat. Dhe mund të minojë komplet punën e komisionit. Po, totalisht. Edhe këto dy ditë kemi qeshur ma do mundja të gjithë. Kështu që... Nuk është një gjë që nuk ka ndodhur në Shqipëri. Ne jemi bërë për të tallur si popull, tani nuk kemi qa bëjmë. Shumë interesante kjo që thotë, Klementini.
Kjo është për të thënë që interesi publik aty ka marrë fund, për aq kohë sa debatohet për orë të tëra vetëm për, ku diun, për mënyrën se si do dëshmohet. Që këtu kuptohet, dielli duket që në mëngjes, edhe në atë komision dielli ka dalë dhe ka perënduar me kohë, me sa shohun. Përderisa shohim shfaqje të tilla që janë qesharake, për të qesharake. Standarde dyfishta thot avokati për sa i përket punës SPAK. Puna e SPAK-ut. Puna e SPAK-ut është një punë shumë e gjatë për të thënë e për të folur për ka pas apo jo standarde dyfishta. Unë duhet të them këtë në fakt. SPAK-u dhe unë e them gjithandaj nga kam rastin flas në media. SPAK-u për mua është një instrument politik. Një instrument politik i cili përdoret, si thua, në fushën juridike. Në fushën e së drejtës. Po është instrument politik në kuptimin që SPAK-u kërkon legitimitet. Pra, është si një varkë e cila synon dhe përpiqet që të mbahet një lloj ekuilibri, vozisë edhe majtës edhe djathtas, qytetësi drejt. Një për vendimin e ka avokati se nuk do i vendosin peshore. Ka pasur më shumë nga majoranca se kanë